Viti i kaluar ishte shpallur si vit i tyre, por personat me aftësi të kufizuara nuk vun re ndonjë ndryshim pozitiv që ua përmirësoi jetën. Problemet e vjetra janë trashëguar edhe në vitin e ri. Vështirësitë më të mëdha mbeten infrastruktura, punësimi, arsimi dhe marrja e shërbimeve shëndetësore, edhe pse këto janë të drejta themelore. Madje gjatë vitit të kaluar, 40 persona me aftësi të kufizuara ju përgjysmuan pensionesi dhe ju hoqë drejta për të pasur kujdestar. Sadete Dubova, që për shkak të një sëmundjeje është në karrocë prej 4 vitesh, është e indinjuar për shkak të shkeljes së të drejtave të saj. Përveç interesimit medjave që kanë raportu, domethënë për tjerat, unë nuk më i me thonë që ka pas ndonjë progres. Nuk ka pas në shëndetësi, nuk ka pas në qasje që është kyç, qasja është kyç për ne, kyçe për neve. Për momentin është çajo gjendja që ka qenë më herët. Qasja, shëndetësia, punësimi, këto janë garantuar me ligj, na nuk po lypëm kur gjë prej shtetit, po këto janë drejtat tona. Na jemi si gjithë tjerë. Edhe ne duhet me pas qasje, do me thonë punësim, qasje në arsim, në qdo njëri që i ka drejta ti kemi edhe ne. Por, mbetet svit qasja është. Sa detja e cila jeton në një banes kolektive, tekson se shpesh për shkak të defekteve në ashensor e në munges të pjerinave, detyrohet të qëndroj e mbyllur në banes. Vullneti është gjithmonë. Po është çështja se unë po flas pikërisht për veten, unë edhe në qofë se hopë ndo një konkurs, me qenë se nuk e di që ka pas ndo një konkurs për persona me aftësi të kufizume, është e pa mundër sepse unë edhe në qofë se pranona në qatë punë. Unë nuk moj me lëviz, dhe me thonë nuk kam qasje, me shku dirit e punë, a më këthy, nuk kem asistenta. Si që dim krejt familjarë të unë i kanë obligimet, punojnë, dhe nuk e ki kërkon që me të ndihmu, dhe me thonë me dalë. Na me karroca, unë jetoj në banisë kolektive është. Plus nuk ka rampa, nuk ka pjerina. Ka lef, po ndodhë që prishët, ndodhë që e s'ka rrymë, më ka ndodhë shumë herë. Nuk ka pas rrymë, kom pas trajnime, kom pas aktivitetin në ndikos, edhe më ka deshtë mi ndërprej. Shko ku i ose është prish ashenësori, ose nuk ka pas rrymë. E që kjo është që të janë sfida shumë të mdoja. Dubova uron që të përmirësohen kushtet për personat me aftësi të kufizuara, pasi ka qenë edhe premtim i qeverisë. Besoj që do t'i mojnë ato premtime, sidomos kryeministri na ka premtu shumë, edhe shpresojmë. Se edhe na t'jemë barabart me njerëzit, po menojmë me qytetarë tjerë. Mos t'i kemë këto sfida që pe i hasëm gjdo dit, në gjdo të cep, të vendit, gjdo të cep, gjdo institucion, gjdo private, publik, gjdo vend t'i ki ngece, ki në toalete, ki në gjithë shka, në gjithë shka. A bëdhe nuk moj me thonë, vala, që qëto dola, po dalë me pini kafe, do të me mendu para se me dalë, do të me mendu qaj o kafeteri ose qaj restoran, a ka pjerin, a ka toalet, edhe mandej munis, për ndryshe në shkanë edhe këpajrë, dhe s'monësh. Drejtori shoqatës Handikos Afri Maliqi, përkundër se përmend disa vendime pozitive, thotë se në shëndetësi nuk ka pasur progres, ndërsa thekson edhe numrin e vogël të personave me aftësi të kufizuara të përfshirë në sistemin arsimor. Ne presim që së shpejti konventa për të drejtë e Kombeve të Bashkuara për të drejtat e personave me aftësi të kufizuara të amandamentohet dhe të përfshihet në Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Kjo është një domethënë shumë për arsye se mandej gjitha ligjet dhe legislacionit duhet t'i përshtaten kësaj konvente, është miratu një odhëzim administrativ i cili përket ka të bëj me pajisjet ndihmëse për personat me aftësi të kufizuara, konkretisht për ata paraplegjik dhe tetraplegjik. Fusha shëndetësisë është prej pak, që nuk ka pasur thuajse progres fare, dhe kjo është dëshmëri jashtëzakonisht e madhe. Për arsye se personat me aftësi të kufizuara ballafaqohen fillimisht me çështje shëndetësore apo shërbime të duhura shëndetësore të cilat mungojnë ende në vendin tonë. Dhe këto mundësi nuk ju kriju ende, përkundër asaj që Ministria Shëndetësisë është zotu se do të realizojë. Po kthena te Ministria Arsimit edhe
Ministria Arsimit e ka rrit numrin e asistentve për mësuesve mbështetës në shkolla, këtë vit po dhe vitin tjetër. Po, e kemi mirë prit, por kjo nuk mjafton. Nuk mjafton për shkak se vetëm një numër i vogël i fëmijëve me aftësi të kufizuara është i përfshirë në arsim. 12%, sipas statistikave apo vlerësimeve ndërkombëtare, konkretisht nga UNICEF-i, janë të përfshirë në arsim. 88% të fëmijëve janë jashtë sistemit arsimor. Maliqi thotë se është shqetësuese se gjatë vitit 2022, vlerësimet nga komisionet përkatëse që janë bërë ndaj personave paraplegjik dhe tetraplegjik kanë qenë të padrejta. Në bazë të dhënave që ata sigurojnë, Maliqi thekson se rreth 40 personave ju është përgjysmuar pensioni dhe i është hequr e drejta për kujdestar. Komisionet vlerësuese nuk i kanë vlerësu drejt dhe të duhur këto grupe, dhe personat paraplegjik dhe tetraplegjik kanë psu duke mos qenë pjesë e atyre apo duke mos pas tur mundësi që ta kenë dhe kujdesarin edhe mbështetjen e tjetër për material për inkontinencë. Që këto komisione nuk kanë informata sa duhet, nuk e zbatojnë rregulloren e tyre sa duhet dhe nuk kanë njohuri për pasojat dhe komplikimet e një personi paraplegjik apo tetraplegjik. Ka qenë edhe më herët, po këtë vit ka ndodhur në numër shumë më të madh. Numër shumë më të madh për arsye se ka ardhur koha e rivlerësimit të personave. Këto komisione vlerësuese po mendojnë, po thonë, se gjendja e tyre është përmirësuar, që në fakt vetëm i përkeqësohet. Kemi informata prej departamentit të pensioneve se dikon për 5 vite afër 40 persona paraplegjik dhe tetraplegjik kanë ndërruar jetë si pasojë e komplikimeve shëndetësore, si pasojë e masmarjes së shërbimeve të duhura shëndetësore. Si organizat, dikoni kemi rrëth afer 40 persona që ju ka mohu kjo e drejt. Oshë lërgun nga grupi parë në grupin e dytë, dhe më thonë ju ka mohu e drejta me pas kujdestarin, edhe një shumë e caktume. Drejtori i zyrës për qeverisje të mirë në kuadër të zyrës së kryeministrit Habib Hajredini u shpresë në vitin 2022. Ka ndodhur disa lëvizje për të mirë për qytetarët me aftësi të kufizuara. Shohim një progres të mirë, shohim një lëvizje progresive që është bërë në zbatim të kalendarit. Natyrisht shumë gjëra janë në proces që duhet ndodhin, domethënë në vitin që vjen. Po ka qenë një mobilizim institucional, ka qenë një mobilizim i gjithë aktierëve për të realizuar këtë kalendar të aktiviteteve. U kanë dinamik shumë e madhe. Na e dim që për një vjetë nuk mundemi me rregullu domethënë problemet të shumta që kemi, po ka pas progres. Dhe ajo çfarë mund të them këtu, ne gjatë këti viti që vlerësoj shumë, kemi arrit që të procedojmë, të zotojmë mjete për sintezën vokale në gjuhën Shqipe, për personat e verbër. Tani në dadën, thotë, mjetët bugjetore në përmjet ligjit për bugjet dhe Ministria e Arsimit është zotu dhe janë procedurë si për këtë jetësu këtë, presim, dhe më thonë, në 2023, në 3 mujore në parë, për në 6 mujore në parë të jetësot kjo, ku qdo qytetarë të tëtë të i verbët, kudo, që në punë administrat, në aeroport, në teatr, dhe më thonë, shumë atë letë do e ketë qasjen. Hajredini shprehet se sfidë për këta pjesëtarë të shoqërisë, betë qasja dhe punësime. Kemi pilotu fakt 5 komuna, kemi identifiku nevoja më prioritare që duhet me intervenu komunat për me rregullu infrastrukturën, qasjen, jo vetëm trotuarët, po edhe objektet, qoftë shkollat, teatrot, ato që janë më prioritare dhe më të rëndësishëm. Domethënë është marrë nisma, gjatë 3 vitit është punu, është identifiku probleme dhe presim që ato të fillojnë të intervenohen. Ka edhe nisma që nuk kanë përku, nuk kanë sjellë domethënë realizim, progres, disa nga ato edhe për shkaqe buxhetore dhe të proceseve tjera, sidomos te komponenta e punësimit është një nga sfidat domethënë më të mëdha që kemi.